veçanta ëmbël na shoqëron se Bellino. Bellino është krua santi jon. Bellino në çdo kohë nga Elka. Fecha de pelotas. Deposita una envoltura de chocolates Emanem Mars. Fecha de los sorteos: 26 de mayo, 9 de junio y 23 de junio. Bëj një pushim, shijoj një KitKat. Momentet e bukura shijohen më shumë me Lays. Elka, cilësi pranë jush. Ere, molto cold, shijoni të papritur. Ere, molto way double, me lule shtrydhe dhe vanilje. Mos ha stres, ha Vipa Chips.